kryer, talje ka. Dhe me që ka këtë fiksim, këtë gjumë i njerë, ne kemi njëmi pun për të bërë. Emo. Ha. Ere, gazi. Jam ishte na erë. Qa? E qa më me? Qfar ka? Qfar ke? Jemi shumë mirë. Kishë vjen punë dhe. Jemi shkëllqyër, kryetar, po të thoja dhe nuk ka më mirë, se kësa radhe ne nuk kemi qënë kur. Jor, jo. Po. Do fitojmë kësa radhe, thua, gazi? Ua, e ke një të sigur, të thore, 100%. Kaja, pa, pa, pa. Ore, e ti që është punë? Ore, të kishë fituar vetëm një herë të paktën. Ta kisha parë një fitore në syë, vla. Nga ka marë madhi, për qik fitore nga ka marë madhi. U be kaj që koj që nuk fitore, be t'ke një... Ore, op! U vrave? Po që? Po që u vrave, gazi? Ma dregjit, ma... Qa, ku esh karrigeni? Karrigeni hoqa unë. Që që hoqa karrigeni? E odhe në durës karrigen, që e vërvita këshu që e përplasa? Eee... Unë thash, nuk ka që duhet më karrigja edhe odha, unë e vërvita dhe unë këtë. A, si arroba, fare unë që isha në durës e... E... E pegju që e vërvita karrigen e? Eee... Për qëve? E odha bukur shumë. Ja, ja. E odha bukur, apo së mbaj dhe një fjallim, are. A të fjallim, ne mund të shuajnë fjallimi shekullit. Jor, jo. Ore, në kërkjes. Kuj kështë gjitha të forse mora të karrigen kështë odhe? Qa do di? E, sa, stere, vidje kam berë, unë e të gjetë një vlaj. A të karrigen se kisha që i qënë. Unë në shpi, vla, meri i të karrigen. Mund kemi edhe një 20 karrigen në pengjeri. E, se vidje, kap, tu, fa, pa, filime kisha qikë vishtirë. E, ka berë, që e këshu. Pa, sa, e, këtu, vla, vla, psa to është e kom shivu poshtë, ka kalojtë në menë shtulli, vla. E, pash, e, pash, si e mora, ta e fruturë, e këshu, ma si ku, o është si kur ti ishte një pendë, që ishte ajo karrige, këshu e odhe, këshu, fja, jo, je, ma, soci. Si që më ka hipur një këshu, ma ebë një karrige të hedh? Erda. Më si një karrige të hedh? Erda, mos prit, mbaje. Ma, ti ebë një karrige, vajnë. Iso dhe tëra, bjere du? Ile. Prit një. Ore, që, si mi sote ka ishte rënda, modi? Jo, të rënda. A mëse e fi e fort, i dhe të një. A da jetë që shë përë ati e prit një sekund. Sepse unë, nuk kam nevoj për karrige si që kanë atë tjerët. I kam një me gjithë një. Sa buku që e përra. Jo, prit dhe prit, pizu i dhe të erau. U që sove pak, a i dhe dhe qitë sohu. Se kur jetë karrige unë si kumë një tensioni. Op! Je më mirë. Je gjere. Ha? Je. Ta shi, ik në mërë në gjetulli më në aty, karrige jo e se karrige kam alergji. Po që të marrë në një... Shmer të marrë, se nuk dita të marrë një koltuk. Shko sa mirë të vajti mendje. Ha? Koltuk! Se ti karrige se do. Eh? Po se si jam që ata unë. 20 vjetë tullu në karrige si shqitët bjotha nga karrige atyre. Me sale, me mete, me rame, he? Jo, ti e ndryshe, kryetar, i ndryshe. Ndryshe unë e vla. O, këtë sot populli, gazi, që është sot populli? Jo, të shiona. Kryetar. I gjeshe shtetit. A, të keqen e gazi. A, të lumësha e gazi. A, pa, pa. Hajte, hajte. A, si do thë. A, moj nene. Do qojmë nesër. Me fitore të më dha, do shkrymë titër të më dha. Tuli mori qash pashki. E do dalu në mes njëzve. A ty do jetë plot. Plote për plote, kasi. Plote për plote. Fitore! Fitore! Do vinë dhe njëzit antinon gratis. Ju thash. Ju thash që me mua Shqipria fiton. E do këndoja të kengët se u bera ka që kope e kënduar. Ive! Po pritë, mama, prisha ndër në mesë të tajet, po duro. Peje që lime një të shirë. Bravo. E pasaj do dalë rrugës, me qef, se që nga shtatori nuk kam dalë. Do dalë me qef, do blinja 2 kg tomate. Do më thonë,
Here, kryetar, fitove, here, kryetar, do jeci në përruk të Tiranës. Jeci. Oho, do shikoj, alamburin Tirana, se se marrë vje që është per Tirana, vla, kam ka qkoj që rifsheure, kazi. Do kaloj, do kaloj. Do fitoj e kazi. Do fitoj se zbani dhe më gjohë, që më mos pa prish. Do tajet. Me këtë dorë tajet. Me këtë abuqas, zhani tajet. Je më mirë. O, sa i letë që ndje e për e gazi. O, e ndje e fitore që mu vjenë nga këtë poshtë, gazi mu vjenë kështë. E ndje, në? Fitore, fitore të ujtë, fitore të urrasi populli. Ikë të shifrap, ikë shkojnë thërita te. Berberin? Berberin. E pasë e për kërtu qëtë, se të nga more më ndjenë me këto, pari se nuk kemi këtë për shumë. Ja, hajde, hajde. Për shëndetje. Hajde, hajde, më jep një të qetur të vllajt. Pa tjetër. Qetur, e, qiko. Këto poshtë, gjone. Si urdron. Do më një shkurto që se më mikin shurë njëse më dalë keqë, atë keqë e mvlaj. Kuptoj, si urdron. Flokët këshu i pas këtë lyra, beso, jo? Nuk ka në vërë këtë lyra. Qa, thua, ku me le goja mua dalë me flokë pa lyra, ba. Vjen vjede dhe shumë. Atërë du me thënë të imbajmë si gjithmonë, në? Po, po, e lartë mi shkurto qikë me shumë, e, që mos ma shuja. Si urë dronë, pa tjetër, pa tjetër. A, shu, e, gjo. A, që ka pro. Po. Mi shkonë qikë si? Djetë fitarja në sitemi. Pa, si më fitore. E shiko fitore që të një, shumë. Po, si e fitore në këtë sigurët, nuk diskutohet e mua betë fare. E, gjëqi. Si urdhë. Amane, qa thot populli për mua? Qa thot populli, e, qa thot. Djetë fitore atë i jashtë. Si nuk djetë fitore e jashtë, nuk djetë. Do më kënë thurë, më kanë thurë në një kënga, vla? Po, si s'kanë thurë, kanë thurë. Ere, gazi. Lili s'kanë thurë se do fitoj sale. Qa? Një sekundë, ajo ishte, shtatë nga ishte qimja se nuk më kap të gëshëra. Po, re, të gjithë, për e të më... Kretar, më bërë zemrë në uje? Kretar, shiko këtu, e ke cituar apo jo, do të dishti. Je. Ta taj dhe berberi, unë nuk... Pa, qa vitore, e? O, qa vitore do bëhoj? Je, pa marë pjës vajti, qa punë e bërë dhe? Unë? Berber. Ja, berber. O ti? Që mirë. A të parë, o kryetar. Unë jam kryetar e ri. Unë jam këmeja e vendit e ri. Me ardhëshëm, me ardhëshëm. Pa, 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 pa. Lartë kryetar si gjithmonë, apo... Vimak shumë asë jamë. Kryetar lartë si ti... I zi gjumi. I zi gjumi. Po, duhet t'i hedh gjellë, s'kam... Gjellë e do t'a marrë. Barovit? Barovit, vetëm gjellë. Në përshë, përshë... Aje pletit i t'i gjellë, në gjellën do t'ja ve unë, po, t'em largo. Rrigë. Hajtë me shëndet, kujtar. Në pafshë. Kryetar. Kryetar. Kryetar! Fitore! Tashi është koha që të shpallim luftën! Ky është momenti luftës! Ku jemi këto e gazi? Dhe hamdë, dhe hamdë.